Edhe në seancën e kaluar që unë kërkova interpelancë me kryeministrin, por edhe një seancë më përpara dhe disa seanca të tjera kryeministri nuk pranon dhe injoron kuvendin, injoron qytetarët shqiptar dhe nuk vjen në kuvend fare. Jo vetëm kur kërkohet për interpelancë, po nuk vjen asnjëherë tjetër. Unë nuk kuptoj fare çfarë është ky kuvend që nuk vjen kryeministri të paraqitet dhe të jap llogari qytetarëve dhe deputetëve të opozitës. Unë propozoj që të mos mblidhet kuvendi pa ardhur kryeministri, ose ta shpallim kërkim. Çfarë ka ndodhur me këtë njeri, mor zotëri? Kush është ky që nuk vjen parlament? Ta shkrim parlamentin. Në qoftë se ai është lodhur si kryeministër, gjose është lodhur, të largohet, të ja lëshojë dikujt tjetër se ka sa dush këtu nga Partia Socialiste që mund ta bëjnë. Po si është e mundur më mos vi kryeministri as i interpelancë? Për çfarë kërkojmë? S'ta ka marr malli për të fare. Ne duam që ai të vi të përgjigjet qytetarëve. Kur ne kërkojmë interpelancë asoj, ju jeni kryetaria kuvendit dhe ai duhet vit marr pjesë. Çfarë është kjo më? Ku ndodh? Më thuaj në një parlament botës, në një parlament me demokraci, a, që ose ne jemi në diktaturë, okej, okay, mos vinje, drejton ai. Ju jeni kryetaria kuvend, letë mlidhjet, biroja kombëtare e kuvendit, apo qëfar keni ju, këshilli, dhe të marë masa ndaj kryeministit që zvjen, ose ta detyronit vije, ose largojni, më largojni se ka sa dush. Faleminderit. Kalojmë në interpelancë me Ministrën e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, zonjën Albana Kërçiu, kërkuar nga një grup deputetësh Partisë Demokratike. Në kuvend janë depozituar dy kërkesa për interpelancë me Ministrën e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, zonjën Albana Kërçiu. Njëra është kërkesë për interpelancë urgjente depozituar nga një grup deputetësh Partisë Demokratike, dhe tjetra është interpelancë e zakonshme. Të dyja interpelancat kanë të njëjtin objekt, i cili lidhet me ngjarjet e ndodhura në Spitalin Onkologjik. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve me datë 26/6/2024, në bazë të nenit 89.2 rregullores kuvendit, sipas të cilit përcaktohet se kryetari i kuvendit pas këshillimit në konferencën e kryetarëve mund të vendosë që pyetjet, interpelancat ose mocionet që lidhen me çështje të njëjta ose të ngjashme me njëra tjetrën të grupohen së bashku dhe të shqyrtohen një herësh, dhe u vendos që të dy këto interpelanca të bashkohen dhe të shqyrtohen së bashku në seancën e sot me plenare. Prezantimi i interpelancës do të bëhet nga zonja Zheni Gjergji, si përfaqësuese e grupit të deputetëve që kanë kërkuar këtë interpelancë. Keni drejtën për parashtruar kërkesën deri në 7 minuta, zonja Gjergji.